Do të flasim për kerametet. Disa ajete dhe hadithe që flasim për kerametet, sepse kjo është një temë që e ka trajtuar Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala në librin Riyadus Salihin. Kerametet janë hak. Kerametet janë nderime që Zoti i Madhërisht ua bën njerëzve të mirë, që ua bën evlijave. Evlijat janë të dashurit e Zotit. Evlija quhet çdo besimtar i devotshëm, sepse Allahu lartësuar thot në Kur'an: "Ela inna awliya Allahi la khawfun 'alayhim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun." Evlijat e Allahut as nuk friksohen dhe as nuk pikëllohen. Dhe ata janë ata që besuan dhe ju friksuan Allahut e lartësuar. Atëherë çdo besimtar i devotshëm është evlija i Zotit, është i dashur i Allahut e lartësuar. Zoti i Madhërisht mund të bëj njerëzve të mirë nderime dhe mund të shfaqë atyre gjëra të jashtëzakonshme ose mund të jap ndihmë në mënyrë të jashtëzakonshme. Për shembull, Allahu i lartësuar në momentin e lindjes i dha risk Mërjemës alayha salatu vesselam. Kur ajo ishte në dhimbjet e lindjes, thuhet se shkon Gjibrili alayhi salatu vesselam dhe i thot: "Poshtë këmbëve të tua do të kesh një kanal me ujë, një vi uji." Dhe gjithashtu i tha: "Lëkunde trungun e pemës." Trungu i pemës është i fortë, por Zoti ja mundsoi që ta lëkundë, që të binë prej palmës, të binë fruta të freskëta palme, kur më arabie të freskëta. Ky ishte risk nga Allahu i lartësuar, që Allahu i lartësuar ja çoi Mërjemës alayha salatu vesselam. Gjithashtu Allahu i lartësuar ja çonte riskun Mërjemës ndërkohë që ajo bante ibadet në faltore, një vend posaçëm për të që quhet mihrab, brenda xhamis, brenda tempullit ku banin ibadet. Kur shkonte Zekeria alayhis salam tek ajo dhe gjente ushqim, i thoshte: "O Mërjem, nga të ka ardhur ty ky ushqim?" Ajo thoshte: "Ky është risk nga Allahu. Allahu i lartësuar furnizon atë që dëshiron, pa llogari." Allahu i lartësuar ka treguar në Kur'an dhe për nderimin e madh që i bëri bujtësve në shpell, Ashabul Kahf, disa djemve të cilët lan vendin e tyre, lan shtëpitë dhe pastrujnë e tyre për hir të Zotit, për shkak se përndiqeshin nga mbreti i asaj kohe. Mbreti i asaj kohe i detyronte që të hiqnin dorë nga besimi në një Zot dhe të ktheheshin në idhujtari. Po ata nuk e pranuan këtë gjë. Prandaj u detyruan që të braktisin vendin e tyre dhe të strehoshin në një shpell. Atje në shpell Zoti i Madhërisht bëri që të qëndrojnë në gjendje gjumi për 309 vite. Pas 309 vitesh Allahu i lartësuar i çoi. Kur ishin zhdukur pra disa breza, mbreti Zullumqjar ishte zhdukur dhe kishte ardhur një mbret tjetër, i cili ishte besimtar në një Zot. Kur ata, kur njëri prej tyre doli nga shpella, pas se kishte triumfuar besimin në një Zot. Zoti i Madhërisht bëri që dielli paradite të anonte nga e djathta e tyre, në mënyrë që paradite të merren rrezet e diellit nga ana e djathtë, ndërsa pasdite dielli i linte nga ana e majt, në mënyrë që të merren rrezet edhe nga ana tjetër e trupit pasdite. Allahu i lartësuar bëri që dhe trupat e tyre të anojnë nga një anë në anën tjetër, në mënyrë që të mos treteshin dhe të mos dekompozoheshin trupat e tyre nga dheri, sepse do të qëndronin në atë gjendje 309 vite. Ndërsa qeni i tyre qëndronte i ulur në oborrin e shpellës. Allahu i lartësuar thot në Kur'an: "Po ti shikoj në këtë gjendje, do të tmarrohesha dhe do të jam mbathje." E ktilli ishte pamja e tyre. Pas 309 vitesh çohen. Mendojnë se kanë qëndruar një kohë të shkurtë, një ditë ose më pak. Edhe dërgojnë njërin prej tyre në qytet për të blerë ushqim. Kur hyn në qytet, shikon që gjërat kishin ndryshuar. Paraqit parën për të blerë ushqim, por më njëherë kapet parja nga shitësi. Shitësi i thotë që kjo parë nuk është parë kohës tonë. Ku e ke gjetur? Por edhe personi i cili fliste kuptohet që nuk ishte i kohës. Edhe kështu e mori, e çoi tek organet kompetente, e pastaj u faktua që ky ishte njëri prej atyre djembe të cilët i ishin larguar të përndjekur nga mbreti zullumqar i kohës së tyre. Por tashmë kishte triumfuar besimin në Zot. E kuptuan që ishin këto djembe. Ishte me të vërtetë një ngjarje e jashtëzakonshme. Ishte një keramet i madh dhe doli e tërë mbretëria.
duke shoqëruar këtë djalin që kishte ardhur në qytet për të parë djem të cilët ishin strehuar në shpellë, për t'i takuar dhe për t'u përqafuar me ta, për të nderuar veprën dhe sakrificën e tyre. Edhe kështu nisën drejt shpellës. Por djali, domthonaj përfaqësuesi i tyre, thotë lejoni që të shkojë përpara dhe t'i lajmërojë se ata nuk e dinë çfarë ka ndodhur. Ata nuk e dinë se kanë qëndruar 309 vite në shpellë. Shkon, hyn në shpellë dhe thotë se ne kemi 309 vite që kemi qenë pa jetë. Pastaj Allahu na solli në jetë. Atëherë një zëri i lutën Zotit madhërisht që t'ua marr jetën, që t'i vdes. E kështu Allahu i lutur u mor jetën e vdiqur. Kur vin profajsuesit e mbretit, i gjejnë të vdekur. Edhe ky vëllezër është keramet i madh. Por kerameti është një mirësi vëllezër. Është një mirësi nga Zoti. Dhe nëse njeriu t'i jepet keramet, nuk duhet që të mburret, të përçmojë të tjerët. Por duhet ta shohë kerametin si një provë nga Zoti. Nëse dikujt i jepet keramet dhe admiron veten e tij, e përçmon të tjerët, le ta di se kerameti, dhe më thënë, kjo mirësi për ta, mund të shndërohet në dënim. Ka njerëz që Allahu i lartësuar u ka dhënë mirësi si provë për ta, edhe pasaj i ka zhveshur nga këto mirësi. Në këtë kuptim, mund të shohim kerametin si pasuria, si posti dhe mjaft mirësi të kësaj dynjaje. Të cilat nëse njeriu i shfrytëzon për të mirë, Allahu i lartësuar do ta nderojë. E në qovë se njëriu t'i hymë vetja në qef, admiron vetën e ti, Allahu lërësua du t'a zhvesh nga kjo mirësi. Dhe besoj se ju kujtohet ajo historie e Belami i Baurës, një person në kohën e Musa a.s. të cilit Allahu lërësua kështë mundësuar pranimin e lutjes. Sa e që bënd të lutjes, Zotja pranon të lutjen. Por, tashme ishe në rivalitet me Musa a.s. Musa ishe dërguar i Zotit. Dhe Belam i Baura duhet që të pasohet dhe Musën. Duhet që të respekton dhe të ndishtë Musën a lejstrat fës selam. Por nefësi nuk ja lejon të i gjithë tjilë. Smira nuk ja lejon të që të pason të Musën a lejstrat fës selam. Dhe njëherë, armisht e Musën a lejstrat fës selam i kërkuan që të bënd të lutje kundra Musës. Duke thënë se Zotë të pranon lutjen, bëj lutje që shfaroset Musa. Por amë kjo lutje dhe të ishte kundër vendin dhe krijuesit të gjithësisë. Vërtet atë njeriu pranoi lutja. Po e pranoi lutja kur ishte brenda kufive, brenda normave të Zotit subhanahu wa taala. Dërsa kur binte ndesh me ligjet e Zotit, kjo do të thotë që ky njeri kishte filluar t'i hapte luftë Allahut të lartësuar. Bëri lutje kundra Musës dhe Zoti e zhveshi nga gjitha mirësitë. Dhe e ka krahasuar në Kur'an me qenin: "In tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath, zalika mathalu al-qawmi alladhina kadzabu bi ayatina." Prandaj vëllezër, ne nuk duhet kërkojmë kerametet. Ne duhet i lutemi Zotit që të na bëjë të qëndrueshëm në fen islame. Sepse kerameti më i madh kush është? Kush është kerameti më i madh? Nderimi më i madh që Zoti i bën njeriu është qëndrueshmëria në fe. Është el istiqama, që të jesh i qëndrueshëm në fe dhe të vazhdosh i vendosur dhe i paepur në fen islame derisa të vi vdekja. Ky është kerameti më i madh që i bën Allahu lartësuar njeriu. Prandaj dietarët tan thon mos bëhen njerëz që kërkojnë keramete, por bëhuni prej atyre njerëzve që kërkojnë istiqame, që ndrueshmëri në fenë e Zotit madhërisëm. Se ndoshta njeriu mund të jepet keramet, por nuk është i qëndrueshëm në fe dhe mund të rrotullohet zemra e tij. Zoti na ruaj. Dhe në fakt kerametet Zoti madhërisëm jep si ndihmë për ata që kanë nevojë. Mundet që njëri të jetë më i mirë se disa të tjerë dhe Zoti si jep diçka të jashtëzakonshme. Ndërkohë, dikujt që është një besimtar i thjesht i jep një gjendje të jashtëzakonshme. Dhe fakti që i ka dhënë gjendje të jashtëzakonshme, i ka dhënë keramet, nuk do thotë që ky njeri është më i mirë se disa të tjerë. Pra nuk duhet të mendojnë ai që i jepet një keramet se është më i mirë se disa të tjerë, se nëse mendon kështu, atëherë shkatrohet. Shumë sufi kështu kanë menduar. Filani ka keramete, filani është me grad, filani është evlija, edhe i kanë dhënë gradat e evlijave. Gjëra për cilët nuk ka bazë në fenë e Zotit. Kerametet në këtë kuptim duhet shihen se gjitha mirësitë e kësaj dynjaje, të cilat njeriu nëse i shfrytëzon për hajër e përdor për hajër, Zoti e nderon. E në qoftë se njeriu i shfrytëzon për të mashtruar njerëzit, Allahu i lartësuar e shkatron. Dhe kerameti nuk është kriter për të dalluar se kush është
e vija e Zotit dhe kush nuk është e vija e Zotit. Do të flas gjendje e jashtëzakonshme. Sepse ndoshta njeriu mund të shfaqë gjendje të jashtëzakonshme dhe nuk është e vija e Zotit. Mendimin e shejtanëve njeriu mund të bëjë diçka të jashtëzakonshme. Mund fluturoj për shembull. Mund të çetçpohet, mund të ecë mbi det. Po kjo nuk do të thotë se kjo është e vija, nëse nuk ndjek në mënyrë të përpik fenë e Zotit. Prandaj ka thënë Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, edhe nëse e vron njeriu duke fluturuar në ajër ose duke ecur në det, mos u mashtro me ta, derisa të shohësh se a e ndjek në mënyrë të përpik sunetin e Profetit sallallahu alaihi wasallam apo jo. Në rast se njeriu nuk e ndjek në mënyrë të përpik sunetin e pejgamberit alaihi wasallatu wasalam, e nuk është e vija. Një grua në Durrës, e cila ka bërë dhe një faltore, pretendon që është, dikur pretendon dhe që është profete. Tashmë apo para tashmë dhe para disa vitesh pretendon që është evlija, është e dashur e Zotit dhe se është ripërtërisë e fesë, po kjo grua nuk është mbuluar. Dhe kur shkojnë të smurët tek ajo, i informon për emrin, për hallin që kanë pasur të thoftë. Nga i merr vesh të dhëna kjo grua? Edhe pse njeriu është evlija i Zotit, ai nuk e di të fshehtën. Fshehtën e di vetëm Zotit. Kjo grua ka kontakt me xhindët. Kërkon ndihmë xhindëve, është adhuruese e xhindëve. Dhe kjo grua nuk është evlija e Zotit. Kjo është adhuruese e shejtanit. Kjo është mikesh e shejtanit, Zoti na ruaj. Është skllave e shejtanit. Dhe duhet t'i ndajmë gjërat. Tjetër është ai që bëhet miku i shejtanit. O me jetëkhidh i shejtan e valije me ndun i lahi, fa kad khasir e khusran e mubina. Kush bën mik, apo merë për mbrojtës shejtan e në vend të Allahut, a i ka humbur, a i ka pësua një humbje të qartë. Dhe tjetër është evlija e Zotit, e la inna eulija Allah i la khofun alejhim la hum jahzenun, me të vërtet, evlija të Zotit. As nuk do të friksohen dhe as nuk do të piklohen. Kerametet në kohën e tabiinve kanë qënë më shumë se sa në kohën e sahabeve. Dhe më thënë Zoti, u ka dhënë keramete më shumë tabiinve se sa sahabeve. Valë, sepse tabiinit janë më të lartë tek Zoti se sa sahabet, apo për ndonjë arsye tjetër? Si thonë ju, ka arsye tjetër. Arsye pse Allahu Resul u ka dhënë më shumë keramete tabiinve, është sepse ata kishin nevojë më shumë për forcimin e besimit, për qëndrueshmërinë në fe. Sa sahabet, kishin parë pejgamberin, kishin jetuar me pejgamberin, kishin parë mrekullitë e pejgamberit alayhisalatu wassalam, Zoti i kishte bërë besimin e tyre të patundshëm, kështu që ata nuk kishin nevojë për keramete. Ata adhuronin Zotin e madhërisht, thua se ishin duke e parë Allahun subhanahu wa taala. Kerametet vazhdojnë edhe në kohën tonë. Në çdo kohë ka njerëz të ka evlija, të cilëve Zoti u pranon lutjen. Allahu bën nderime, Zoti ndihmon. Sa tregime përmendën e për libra, i kanë përmendur dietarët. Për njerëz evlija në kohën tonë, për Afganistanin kanë treguar se kishte rast që kalonte tanku mbi vëllezërin musliman mujahidët dhe nuk e shtypte. Çuditë kanë treguar dhe në edhe për Bosnjën. Po kanë treguar për kohët e fundit edhe për atë luftën që ndodhi në Gaza në Palestinë. Po ka dhe njerëz në hall të cilëve Allahu lutu u jep ndihmë në formë dhe mënyra të jashtëzakonshme. Njerëz që kanë qenë mes detit gati për të mbytur. Në një mënyrë çuditshme kanë shpëtuar, edhe ata nuk e kuptojnë vetë se si kanë shpëtuar. Ka shpëtuar Allahu subhanahu wa taala. Fjalë keramete ka dhe në kohën tonë.